Mirëmbrëma! O, mirëmbrëma! Mirëmbrëma, mirëmbrëma! Zgjohuni o çam! Thuajni këtij shekulli, gjallë jam! Aaaa! Se ja ka nisa do kongë pa lidhje. Më je mira vetullul, ku po m'shkon me çadër n'dur. Pse me çadër? Se në Prishtinë o ka ra shi, ka hi uj nëpër shtëpi. Ha, po. Nëpër shtëpi e nëpër banesa. Ha! O na shkoi jeta në protesta. Ha! Në të! Arro, ha! Ku jam be? Ha? Ku jam? Në protestë je? Ka veç pak se. Ha? I kum pi do borna për mos me harru. Çka u bo kështu me këto borna më sonte? Sot kum harru a i kum pi a s'i kum pi. A? Prishtina ka nevojë për sheshe. Aha. A e keni atë arkitektin? E, Prishtina ka nevojë për sheshe, a? Kena me bo sheshin, unë se veti kërkan e bëj sheshin. O, bob, do me Unë më marrë shumë në hanë të lezit me shesh. Unë e, unë e, e pensionerat kanë nevojë për sheshe. Pensioneri nuk o naiv, me dol në dill, 30 gradë nalt, 30 asfalti, 60 zihet, si me zi hajvan. Ah, Sisa! Normal, po po është i meqë. Pensionerat, pensionerat janë profesorët e tonë. Ha. Ata ka nevojë me arrit pensionin, zotni. Ai merr porët, shkon e pen kafën në hije vetë, s'del shesh, hiç. Hiç me klimë atje. Po normal, fllad e kanë aty. Imagjinoje në em, në Vranjevc që aty ku jem, do gybat kanalizimi kur i ka ndrua Ismet Beqiri. Ha, Se s'kanë investu. po përzojnë atje, po bojnë arrashe per i ndërtojnë tani. Ka shku në Marren Fejza. Ha, Marren Fejza ku e kam një teze, bash te ajo tezja që aty. ma teze na ke lodhë. Imagjinoje në Ha. em, sa pa po ki aty po kalon me kerr. E qilë gjumi, oj teze ta hungsha. Më falë se teze pa shë. Teze jote, I kejt nguc, more, i ngucin holkin të nëtë, tjetri vjen kerrin mas i remusin, bang, bang, bang! Se imagjinon a ko naj femën shtatzonën në e. Ha. Mund me abortua e motra, Jo. e motra ju në është. Na kena nevoj, fëmija kur dolin në shkollë me shku, mos më rreziku pi qenve. Na kena nevoj, a ke po tash gorat që moshin të qevotin trut atje në autostradë. Po? Ta, tash kerrët shtyën gora në Marren Fejzë, pi rrethit në rreth. Rrrr, që aty shtyën gora. Edhe, e, e. Na kena nevojë na em, për shembull, ë Për pare. Jo, jo, për A, pare. jo. S'kem nevojë. O, na kem besë, o burrë, na shkim besë. Atje në Na fletore. kena nevojë, fëmijët mos më rreziku për shtim vesela. Po. Na kena nevojë kur bjen shi, mos më na. A ke po kur po bjen shi në Prishtinë? Ofertat për deti atje në Ulqin bin me njëherë. Po. Se na i kena ofertat, Prishtina me deti, krejt vinë të na. Imagjinoje ne. Edhe Shumë më ke bo bre. boba po më bën shumë nervoz. Kanë thonë prindi me respektu, po shumë nervoz. ata. Qa po thot? Imagjinoje, më tha, shime televizorin ditën mëse le dhesën mromi e kena me këqyrë lojë nxehet dhe ke djegët. Ha! A frigoriferi që 15 vjetë në rrymë kur së djegët. Jo dhe që. Edhe shyqyr që kry kampionati evropian. Jo, jo. Mas pari, s'po mujmë të vetë që e ke vesh si të farë llastiku. To e kom nuë najmë se shi po bjen Prishtinë. A shi në Prishtinë? Po, edhe po thëm shyqyr që kry që kampionati evropian. Jo, jo, kampionati evropian, qysh u krye kampionati evropian? Jo, në familjen tonë kryet. Jo, Ja, si t'hup Serbia. Ha. Ha, qyrë mo. A! Ja, ho, ho. Ja, ja, na, na, ja. Baba jem, para mendoje, si ka hup Serbia ta, o, ta asociacionin e nonës e ti. Ti lek në gjujt, apo në bobës, mo. Jo, di, ta ka hup Serbia, u shku, ka kry ke punë. Kampionati. Se më intereson. Edhe erdhën do musafir, ja nesër me fol për Shqipnin. Shqipnia ka mujt kështu, kështu. Thash, pse s'po menoni pozitiv? Ha. Pozitiv. E ka pas grupin e shtirë, o burr. E ka pas grupin e vdekjes. Spanjën, kena mujt me mujt. Pa se kena mujt me qëllim. Sa të kujtohet në parlament Spanjës si ke njoja pavarësisë Kosovës. A mos me ngu Mos me situatën. ngu se si di ta për në të neve. Ha! Italin, e kena mujt. E kena mujt Italin, Pa ata dhe. na kanë mujt 2-1. Por na ke sallën e kena pas kuqezi atje. Publiku 1, 2-2 na konë. Të lutem. Edhe Kroaci. Kroaci. Kroaci sa e kena bërë Kroaci? 2-2. E kena Na- dase me vllazni kështu. O, na em, na kena mujt me konë edhe 1-1. Po me qëllim e kena bu 2-2. Ti para mendoje na em. Na shqiptar kena lind veç për me shkru historia për neve, edhe na gjithmonë kena me konë histori. Na lë me neje. Kush është goli më i parë në Evropian? Kush e dha? Shqiptari. Jepja durën. Kush është ai që jep gol në pjesë dytë, edhe këni, edhe këni. Shqiptari! Gjasula! O, nojën, kur në duhet, s'ka në duhet. Me hi në emën në histori, o, bo. Me rëndësi, shqiptarët janë shkru për mirë aty. S'ka lidhje. Sikur Hashim Thaçit, a më njafshin që ka shpall pavarësinë e Kosovës? Jo. Po s'e njafshin! E, mëre, bo. E, do me shkua. Ha! Pe thëmë Naimit për hajr, kjerë i ri. O, faleminderit. Ishalla të gënë si dashnurja. E, jo! Po, se dashnurja të gënë, se miria, oshtin të gërin, gënë. Jo, jo, jo. E, mysafir të nderuar, e jemi këtu bashkë me Luftëtarin e lirisë që vazhdon me majt uniformën, Shemsi Vllahiun, mirë se erdhe Shemsi. Mirë se gjeta, faleminderit. Ke vazhdu me mbajt, a ke mbet pas luftës, ti ke qenë pjesëtar i luftës? Po. Në cilën regjion? Në regjionin e Llapit, Kështjella 28 me komandant Shaip Hazirin. Shaip Hazirin. Po. A vazhdove me qenë pjesë e TMK-së pastaj? Jo. Jo. Jo, nuk kom vazhdue. Pse? U ktheve në shtëpi, jo, vazhdove punimet, punët e shtëpisë? Jena kom pa hi në punë. A jena kon hi në punë? Kena vazhdu punën. Edhe kështu që tash apet vazhdoj në punë, me qenë. Mirë shumë, ça punon? Punoj në sigurim. A, sigurim? Po. A, mirë, domethanë, ke vazhdu pak a shumë aty po, po, po. E uniformën s'e heq? Jo. Në momente të caktuara si sonte e vesh? Shumë e vërtetë. Në ditë e lirisë? Gjithë. Sa të ka ra me qenë pjesë e luftës? Më ka ra me qenë dikun afër dy viteve. Dy vite? Po, afër dy viteve. Momente të vështira, të rana, të... Po, kuptohet, ai që e ka kap pushkën për këtë... Sa vjeç ishe kur shkove? Deri 19 vjet. 19 vjeçar. Po. Dy vjet në luftë. Po. E, tash fëmijët janë rrit? Po. E, ju flet ndonjëherë për luftën? Gjithë. Për momentet, për betejat, për sukseset, u flas për shokët. Po ashtu e kam edhe odën aty në katun. A ki odën? Po, odën e burrave që i thojmë na. Në cilin fshat? Në fshatin Seraf Thirët, Tërnovë. A në Tërnovë? Po, mi vra një dalë një 4 km. Sabri Fejzullahun, kogja si kushëri atë? Po, kushëri, Raqë është Sabri Fejzullahu. A Raqë, a? Po, një fshati i shumë e vërtetë. E po, bukur shumë. Me çifteli ke këndu që i ri, a ke këndu para se të shkoshe në luftë? Me çifteli kum këndu para se me shku me luftë, po një kohë kum qenë me fyll, domethonë, nëpër shoqëri, nëpër shoqëria atëherë që... Kulturë artistike atëherë. Po, shumë e vërtetë. Tani dikun 29 vjet i bëj se vjet nëpër darsma. Nëpër darsma, vazhdon? Po, po. Kështu, me çifteli, po, sharki, grupi folklorik.